Da, mi smo znali posle ovaj break, ovu novu godinu, da će biti malo teško da uđemo u igru, zbog trebamo jedan rytm. Kena ditë të qysh para vitit të rritë që kam e kenë pak e fështirë të tjo në eshjetet, por rritme. Qysh në minutën e 10 edhe mëra, pa dhe në sekundën e fundit ekipi jo nuk a kenë më i mirësi. Se cilit që i letë kundër nështë kështë me dashë në fitu, por ata nuk a rritë, sigurisht nuk i a rritë, në rritme në basë fitore deri në fund dhe majtë me lojen. Gjëtë morën ka në herë në i munges një apo dy lojtarë, di shka, vizet atë unë në kena lojtarë tjerë që do të kenë shanset për me lujtë dhe në të përshdojmë lojen. Mendoj se është duke shumë më keq se sa ka kenë, faktikisht. Se ai ka rëshit dhe nuk ka dashtet më rëshit deri aty. Ai ka rëshit dhe nuk është se ka dasht me kaptet, por ai ishte të diska pra hinje e kapit aty për albitin ka kenë të sikur ishte për pak e diskutush. Të shini, në qënë fillim e kemi shpreja të objektivat tona, edhe ne qëndrojmë asaj se ne dhe di morim neshe për neshe, dhe di vlerësojmë gjdo neshe, sepse akumë mësë kemi arë faza e dytë, së është marru edhe ka kombinat plot, ka neshe shumë të forta, në bëhet shumë qefi që kemi kriju të shmo një distancë për 9 pikësh, e cila është për të vlerësu, por duhet rrimë me kom tokë, dhe duhet të ecim për para, gjithmonë për të arriti objektivat që kemi pra të saktu. Po që të që fanë shumë me kapë, që të të janë që nga forën për dita po e që të ndurë? Jo, jemi në vlerësim për të po dhe 2-3 lojtarë për të orë të vlaznia, sepse kanë pasë disa ike si që në bëhet të shmojt e ditëra, po punon grupi teknik për të plotësu gjithmonë pozicionet, por po aprishat harmoninë që grupi aktual ka kriju dhe gjithmonë për të optimizu ato pozicionet e duhura. Kjo është një. Tashi, ne lojtarët po na shpërblejnë ne gjithve, gjithë shkodës dhe ato do shpërblejnë në njërën modë njërën mundshme. Janë mirë që janë të reguar protagonist me golin, edhe duat falenderoj gjithë qunat e ekipit që për rreth 25 minuta loj janë dashur të vrapojnë shumë fare për të mbajtur rezultatin. Pastaj për kartonin e kuq, nuk kam ç'a them, ishte, më thën, nuk është se kam bërë një gest antisportiv, thjesht fusha ishte shumë e lagur, jam munduar të futem sparkate dhe ndoshta e kam vajtur pak shpejt nga që fusha që ishte e lagur mashtoi shpejtësinë, po në momentin e fundit unë kam tërhequr këmbën, nuk e kam mbajtur këmbën lart për të dëmtuar kundërshtarin. Por të momentin mirë i hoxhës bën një pas. Po, është e vërtet, jemi në një moment shumë të mirë si ekipi, edhe vetë personalisht jam në një moment të mirë. Dua të them që asgjë nuk është rastësi, thjesht punojmë shumë në stërvitje për të arritur deri këtu.